sapo ka përfunduar shqyrtimi i kërkesës tona ankimore për pavlefshmëri të procesit zgjedhor në qarkun e Vlorës dhe përsëri për të tretën herë radhazi, KAS me shumicë votash ka refuzuar kërkesën tonë për marrjen e provave të cilat Partia Demokratike ka kërkuar dhe gjenden në disponibilitetin e institucioneve të ndryshme shtetërore. Provat e kërkuara nga anajon janë prova thelbësore për të provuar masakrën zgjedhore të 25 prillit, sepse faktojnë dhe dëshmojnë çdo aspekt të sjelljes së institucioneve në këtë proces zgjedhor, sjellje e cila sipas gjitha evidencave që disponojmë ka qenë tërsisht në kundërshtim me ligjin dhe në shkelje flagrante dhe të vetë vendimarrjeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo kërkesë e refuzimit që ju bë sot marrjes provave nga ana e KAS-it është më e domosdoshme dhe më e nevojshme se kur për të zbuluar dimensionin e plot të asaj që neve me plot gojën e kemi quajtur masakrë zgjedhore në zgjedhjet e 25 prillit, pasi për shkak të provave të tjera që po merren në këtë proces, veçanërisht ato të kërkuara nga opozita dhe të marra me iniciativë të dy anëtarëve të KAS-it, ditë pas dite po dëshmohen pa rregullsi dhe shkelje të ndryshme që e kanë karakterizuar këtë proces. Prandaj kërkesa dhe nevoja për administrimin e të gjitha provave dhe veçanërisht ato të sjelljes institucioneve në zgjedhjet e datës 25 prill sot është ulëritse dhe heshtja e KAS-it për marrjen e tyre, refuzimi i vendosur i KAS-it është një shkelje, le të themi, e çdo standardi zgjedhor, e cila shkon në drejtim të kundërt me atë që është interesi i qytetarëve shqiptar sot. Interesi i qytetarëve shqiptar sot është një dhe i qartë që të kenë transparencë të plot për atë që ka ndodhur në procesin zgjedhor të datës 25 prill. Dhe çdo veprim i KAS-it për të hedhur poshtë kërkesat tona të përsëritura për marrjen e këtyre provave thelbësore dhe të domosdoshme shkon në drejtim të kundërt me transparencën, shkon në drejtim të kundërt me interesin e qytetarëve shqiptar për të mësuar se vërtet çfarë ka ndodhur në procesin zgjedhor, të cilin jemi duke e lënë pas. Aq më tepër sot u vendos një standard të dyfisht kur vet anëtarët e KAS-it artikuluan nevojën për të kryer hetim të plot dhe të gjithanshëm të pretendimit të Partisë Socialiste lidhur me zgjedhjet cilë dyshohen që kanë votuar më shumë se një herë, dhe po nga anë e tyre me një vendimarje konsekuente për të tretën herë refuzuese nuk është pranuar kërkesa e opozitës për të marrë provat të domosdoshme të cilat gjenden sot në disponibilitetin e institucioneve shtetërore. Neve do të vazhdojmë në rrugën tonë, ne do të vazhdojmë me kërkesat tona për të shpallur të pavleshme zgjedhjet në zonat tjera zgjedhore të cilat i kemi çuar përpara Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nuk do të rreshtim së bëri publike faktet dhe provat, por dhe ato fillime provash ose indicje të cilat ne i disponojmë nëpërmjet strukturave tona, por nga ana tjetër do donim që institucioni që gjykon ankimet zgjedhore të ngrihej në lartësinë e detyrimeve të veta ligjore dhe të administronte çdo provë të cilën ne si opozitë e kemi sot të pamundur të sigurojmë ose që na është refuzuar të na vihet në dispozicion nga institucionet, të cilat e ritheksoj edhe një herë, qëllim të vetëm sot kanë fshehjen e sjelljes së tyre në kundërshtim flagrant me ligjin që kanë bërë për të përgatitur procesin zgjedhor të datës 25 prill. Nisur nga kjo që po thoni zoti Kaso, edhe për qarqit e tjera do të ketë pra një shqyrtim nga ana e KAS. A keni besim se do të ndryshojë apo do të vijojë e njëjta gjendje të cilën ju e cilësoni pra KAS-in në kundërshtim me ligjin? Neve ashtu siç na është kërkuar dhe na është thënë edhe në seancën e mbledhjeve të KAS-it që nuk duhet kemi paragjykim lidhur me vendimarrjen e tyre, e fillojmë çdo proces ankimor të shqyrtimit, jo vetëm kërkesave tona, por edhe të kërkesave të subjekteve të tjera, pas një lloj paragjykimi, duke shpresuar gjithmonë që KAS të na provojë që kemi ne gabim, që mund të artikulojmë edhe kërkesa ose edhe qëndrime të cilat mund të jenë paragjykues në raport me vendimarrjet e KAS-it. Në çdo vendimarrje shpresojmë që ata të na provojnë që neve kemi gabim nëse i paragjykojmë. Siç e keni parë, në mënyrë konsekuente, kjo është vendimarrje e tretë në të njëjtën linjë, del qartë që nuk jemi ne që paragjykojmë KAS-in, por është KAS-i që ka një linjë konsekuente atë të mos bërjes transparencë mbi aspektet ndryshme të këtij procesi zgjedhor, të cilat në një mënyrë ose në një tjetër, fal KAS-it ose fal institucioneve të tjera, qofshin këto institucione të shqyrtimit të kërkesave ankimore, qofshin këto institucione të tjera lizbatuese,
ka për të hedhur dritë e plot mbi çdo aspekt të shkeljeve të mëdha që kanë karakterizuar dhe kanë masakruar procesin zgjedhor të 25 prillit. Nesër jepet vendimi edhe për Beratin. A keni ju pritshmëri nga ana e KAS? Neve kemi pritshmëri të ligjshme që KAS-i të bëj atë çka duhet bëj për sa i përket kërkesës ankimore që do të shqyrtohet nesër, pra për rinumërim dhe të rivlerësim të votave të caktuara në qarkun e Beratit. Jemi të bindur që KAS-i ka detyrimin të bëjë transparencë. Më pas nuk është më çështja jon, por është çështja e vullnetit qytetarëve i cili gjendet në kutitë e votimit. Nëse vullneti i qytetarëve shkon në drejtim të një subjekti politik ose të një subjekti tjetër, nuk kemi absolutisht asnjë lloj paragjykimi, asnjë lloj komenti për këtë, por ajo çka kemi kërkuar që në fillim të këtij procesi dhe vazhdojmë të qëndrojmë fortë, është që vullneti i qytetarëve të mos tjetërsohej përpara procesit zgjedhor, të mos tjetërsohej gjatë procesit zgjedhor dhe të mos tjetërsohej në procesin e numërimit dhe të nxjerrjes së rezultatit. Do të kemi nesër mundësi, shpresojmë, në zbatim të detyrimeve që ligji i një institucioneve që shqyrtojnë ankimet zgjedhore, që të shohim se si është vullneti i vërtet i qytetarëve i cili gjendet në kutitë e votimit. Dhe mpas kur qytetarët, kur sovranit ketë folur, askush nuk do të ketë drejtë komentojë. Faleminderit ju.